Përshëndetje, mirë se emisioni Zero Pass dhe të televizionit Vesina. Shpresoj se ne duke kaluar një vikend këndshëm dhe si lart tjetër tashmë në minuta në vazhdim do shoqërohemi me emisionin Zero Pass. Dorina, përshëndetje. Përshëndetje edhe për ty Egzan. Përshëndetje edhe për ju të dashur shikuesë edhe nga ana ime. Para se të fillojmë me informacionet që ne kemi përgatitur për ju gjatë kësaj jave, fillimisht i falenderojmë sponsorët tanë të cilët edhe mundsojnë realizimin e emisionit tonë, e të cilët janë Bass Market me çmimet më të lira në vend. Shërbim korrekt dhe profesional mund ta gjeni vetëm në Bass Market. Gold VIP Taxi, nëse jeni duke nxituar dhe jeni vonë, zgjidhja ideale Gold VIP Taxi të saktë në vend dhe kohë. Al Production, nëse dëshironi që momentet tuaja më të rëndësishme të jenë të paharrueshme, atëherë zgjidhja ideale është Al Production me punën e tyre profesionale. Mobleria Vladi, e cila gjendet me lokacion në magistralen Ferizaj Prishtinë. Mobleria Vladi na sjell gjithmonë komoditet në studion e emisionit 05. E unë si gjithmonë falenderoj shumë Studio Elvira që përkujdeset për dukjen time, si dhe butiku Meca, e cila është përkujdesur për veshjen tonë. Dhe tashmë Dorina na tregon çka kemi të reja për këtë javë nga bota e showbizit. Po e gëzën, ka pas shumë paralajmërime si dhe publikime nga ana e artistëve shqiptar. Në emisionin e filloj me lajmin për artistin shqiptar Ardian Bujupi, i cili gjatë kësaj jave ka paralajmëruar projektin e tij më të ri muzikor. Përmes rrjeteve sociale ai ndaj në sekuencë të shkurtër nga projekti i tij, i cili do publikohet shumë shpejt, një këngë mjaft ritmike, po pëlqejet te masa nga publiku shqiptar, të cilët me padurim presin publikimin e tij të plot. Edhe neve na mbetet të presim këtë super projekt nga artisti Ardian Bujupi. Mishtë në emisionin 05, tashme e kemi një publikim të një këngë të re. Artisti Ferizajas, Labino Tahiri, publikon Pse o jet. Artisti njërë Ferizajas, Labino Tahiri, gjatë sa jove ka publikuar një prej të ri muzikor të cilin e ka tituluar Pse o jet. Kënga është shëshruar edhe me videoklip dhe u punuar në studion e Bini Diaz me tekst të autorit Avni Çaili. Kënga po pëlqejt mjaft shumë nga audienca e publikut dhe ndjekim në vazhdim. Pse o jet në kjetra tu, ka jet kret në kjetri shu. Yllimani shumë shpejt publikon projektin U Kry. Artisti shumë i dashur dhe i pëlqyer nga publiku shqiptar përmes rrjeteve sociale paralajmëroi se shumë shpejt do hedh në treg këngën e tij më të re. U Kry mban titullin ky projekt i cili vetëse është incizuar e neve na mbeti të presim edhe publikimin e tij e që besojmë se do jetë me një videoklip mjaft special nga ana e artistit. Ky projekt edhe pse në sekuenca të shkurtra mori vëmendje nga publiku shqiptar e neve na mbeti të presim për publikimin e tij të plot. Mishtë të emisionin 05, tashme e kemi edhe një publikim të një këngë të re. Kimi Lan ban titullin Kënga më e re nga Anisa Veseli. Pra gjak sa jove është publikuar kjo projekt muzikor i cili erdhi i realizuar edhe në mënyrë vizuale. Për tekstin u përkujdes Elin El, ndërsa për muzikën Erzan. Nita Latifi së shpëti me projekt të ri muzikor. Artistja kosovare, cila së fundi ishte pjesë e reality show Big Brother VIP Albania, duket se pas daljes nga aty është përqendruar në projekte të reja muzikore. Një të tillë e paralajmëroi përmes rrjeteve sociale, ku një këngë mjaft ritmike do publikohet shumë shpejt nga ajo. Dy gota ndoboj titullin ky projekt, e i cili duket se do vije edhe me një videoklip, neve na mbetet të presim për publikimin e saj. Tashmë e kemi edhe një mishtë emisioni 05, tashmë e kemi edhe një publikim të një këngë të re. Prek mban titullin Kënga më e re nga Ledri Vula. Edim se reperi shqiptar kove të fundi është duke publikuar albumin e tij Një gotë për ty, e që pjesë këtij albumi është edhe projekti Prek. Kënga është shëshuar edhe me videoklip dhe është mjaft ritmike. Një, ti po të me fit, edhe kur se qit, shumë po lipë të shumë o ti e kom vre. Donjeta Morina së shpejti me mini album. Artistja e njohur shqiptare mjaft e pëlqyer nga publiku, shumë shpejt do vije me një mini album. Përmes rrjeteve sociale ajo paralajmëroi se do sjelli këngë mjaft të zjarta nga ana e saj. Ky mini album do mbaj 5 e më shumë këngë nga ana e saj, e të cilat janë duke u punuar në studion e Bini Diaz. Neve na mbetet të presim për këtë super projekt nga artistja.
Në qëtë emisionin 05, tash me e kemi një paralemrim për një këngë të re. Emisioni jun, javë më parë, ka paralemruar një projekt nga reperi Mike, i cili do jetë në bashkëpunim me reperin Dyton, mirë po si duket Mike, nuk do jëndohat këtë virë bashkëpunimeve, pasi që tash me ka paralemruar edhe një tjetër bashkëpunim. Kësaj radhe, Mike ka zgjedhur që të jetë pjesë e projektit të Diona Funës, e që kënga do jetë realizuar edhe me videoklip. Nuk kemi shumë detaje nga ky projekt, neve na mbetet që ta presim këngën e që pa dyshim se do jetë një sukses për të dy artistët. E shikues të dashur, pas paralajmërimeve, publikimeve të artisteve shqiptar, sa i përket gjendrit R&B dhe hip-hop, kthehemi në një publikim të muzikës popullore. Angelusha Salihu dhe Albatrit Muçiçi vinë me një bashkëpunim. Si dukat, është projekti i cili bëri bashkë këta dy emra mjaft të pëlqyer nga publiku shqiptar, e të cilët sollën një projekt mjaft ritmik për sezonën verore. Kënga ka më pak se 24 orë nga publikimi, por që po pëlqejet edhe dëgjohet mjaft shumë nga publiku. Ideal, zoti ty të pas ka fal, o meri gjonat me nga dal. Bardhi paralajmëron një këngë të re. Artisti Bardhi gjatë së javës në rrjetin social Instagram ka paralajmëruar një projekt të ri muzikor. Ferrari do mbaj titullin ky projekt, i cili do vihet së shpejti nga Bardhi e që do jetë i realizuar edhe me videoklip. Neve na mbetet ta presim publikimin e këtij projekti e që nuk dyshojmë as pak se do jetë një sukses i radhës për reperin. Noizi dhe stresin në një bashkëpunim. Pas hatërmbetjeve të tyre, reperët shqiptar janë bërë bashkë për të sjellur bashkëpunimin e tyre të parë. Ky projekt është finalizuar edhe me një videoklip e që të publikohet shumë shpejt. Fansat e të dy artistëve janë të entuziazmuar për këtë projekt e që ne besojmë se do jetë një super këngë nga ana e tyre, e po ashtu edhe neve na mbetet të presim për publikimin e tij. Me qëta emisionin 05, kënë stru muzikore që dhere më shumë po ishtu në bashkëpunimet e ne tashme do flasim edhe për një të tilë. Sa të dumbë do mbaj titullin projekti më i ri, cili do publikohet së shpejti nga Arti Ola Tuska dhe Gollegji. Nuk kemi shumë informacionin nga kjo projekt, vetëm neve në ambetet të apresim datën e publikimit e që pa dyshim se do jetë një super projekt nga kjo dyshe. Dafina Zeqiri dhe Janina publikojnë projektin e tyre muzikor. Artistet shqiptare para disa javësh kishin paralajmëruar bashkëpunimin e tyre të parë, e ku gjatë këtyre ditëve sollën projektet Nesti dhe Simi. Janë këtu dy projektet që erdhën dy në ne, e ku artistët u shfaqën mjaft seksi dhe morën mjaft vëmendje nga publiku shqiptar. Këngët mjaft ritmike me një stil mjaft të veçantë po pëlqejnë dhe dëgjohen shumë nga publiku shqiptar. Neve na mbetet të ndjekim një pjesë nga këto dy super projekte. E dice pan me tu e ja prasti, no, no, no. S'po dice me po. Me qëta emisioni 05, ishin këtu informacionet që kemi përgatitur t'i shfalosim me ju për këtë javë, ndërsa tashmë, pas blokut të marketingut, do ndjekim pjesën e terenit që ka realizuar Dorina në qytetin e Ferizajt.